Myrto Uzuni është një prej atyre lojtarëve model të Shqipërisë dhe që është vetëm për të marrë shembull, një djalosh i dal nga balta e Beratit që siguroi jetën me një llotari amerikane, pasi shënoi thellë emrin e tij në historinë e Granadës në Spanjë. Kjo nuk është pak, përkundrazi, lojtari i Shqipërisë u kthye në imazhin kryesor të një prej klubeve më të njohura në La Liga dhe në Spanjë. E teksa kampionati në MLS ka pasur pak pushim, Uzuni u kthye në Shqipëri. Këtu është përballur me disa situata as pak të bukura, për ta nisur që nga dasma e motrës së tij, një dasëm e cila nuk ishte realizuar disa kohë më përpara, vetëm për shkak të mungesës së lekëve. Vitet kaluan, situata ndryshoi dhe një dasëm u bë edhe për motrën e tij, e cila ishte e paharrueshme, por që nuk munguan edhe kryqëzime në rrjetet sociale. Kjo pasi Uzuni hodhi një sasi të madhe lekësh në atë dasëm dhe gjithçka ishte e filmuar dhe më pas ajo u publikua edhe në rrjetet sociale. Shumë njerëz mendonin se një gjest i tillë nuk ishte as pak i bukur, për sa kohë njerëzit në Shqipëri vuajnë dhe nuk kanë materialet bazike për të jetuar. Më pas ishte vetë lojtari shqiptar që tha se njerëzit në Shqipëri e kanë gjithmonë një koment të keq. Çfarë do që të bësh? Nëse nuk do të i dhe lekët motrës, do të më thonin se ishte turp dhe se ku i çoja lekët. Tani që jo dha lekët, po më thonë se të prova me to, si do që të sillesh, do të shajnë, tha atëherë Myrto Uzuni. Më pas lojtari shqiptar mori një hotel në Palas, në Dërmi, një tjetër lajm i bujshëm për Uzunin që tregon për zhvillimin e mëtejshëm sa anës së tij ekonomike, sidomos pasi shkoi në MLS. Megjithatë, një skandal u publikua në mediat shqiptare, të cilat thonë se Myrto Uzuni ka bërë një pasrim parash në këtë rast dhe se investimi në hotel nuk ishe i bërë me lekët të tij, por ishe një skem për pasrim lekësh e bërë nga ana e Myrto Uzunit. I menjëhershëm ishte dhe reagimi në rrjetet sociale nga ana e lojtarit të Kombëtares. Ai shkruan: "Jam një futbollist që të gjitha të ardhurat e mia i investoj në Shqipëri. Kam pasur mundësi të investoj edhe në Spanjë, por zgjodha Shqipërinë, sepse e dua vendin tim. Ndoshta nuk keni mësuar që futbollistët të investojnë, por unë besoj tek e ardhmja e vendit tim dhe dua të kontribuoj këtu. Presi njerëzit të ndajnë dashurinë dhe mbështetjen për këtë vendim, sepse çdo investim që bëj është për Shqipërinë. Akuzat dhe shpifjet për pasrim parash janë të pavërteta. Paratë e mia janë të deklaruara dhe nuk kanë asnjë lidhje me paga mesatare. Paga ime është publike dhe e njohur. Nuk kam nevojë të pastroj lekat e askujt. Respekt dhe dashuri për të gjithë", shkruan Myrto Uzuni. Nga ana tjetër, në Instagramin e vllait të tij, Asi Uzuni, shkruhet: "Keq kur investon në shtetin tënd, keq kur ha biznese, keq kur mundohet dikush të bëjë diçka ndryshe, keq kur del në protesta, keq kur kërkon të drejta, keq kur flet dhe keq kur esht. Ama kur vjen puna te fjalia magjike, na ikin të rinjt, s'ka të ardhmë me ky vend. Aty jemi të gjithë ekspert. Askush s'do përgjegjësi, askush s'do veprim. Të gjithë duan ndryshim, por nga divani dhe mbi të gjitha fare pa vlerë që hedhin benzinë në zjarr, që ushqejnë negativitet, që s'din të ndërtojnë asgjë, por din vetëm të ankohen. Pastaj pyesim se pse nuk ecën përpara ky vend. Me këtë mendësi, shkruan Asi Uzuni.